Qindra qytetarë dursak po vuajnë pasojat e post-tërmetit, pasi ende nuk kanë gjetur zgjidhje për problemin e strehimit. Shumë prej tyre u ka dalë bonusi i qiras në listat e përpiluara nga bashkia, por ende nuk ka dalë fondi. Banorët thonë se po sorollaten qëllimisht nga administrata e bashkisë, e cila kërkon lloj-lloj dokumentash të cilat duhen muaj për të siguruar. Qytetarët vinë e ikin në dyert e bashkisë pa mbaruar punë, ndërkohë që presin me orë në rallë në temperaturat e ulta të këtij fund janari. Ata thonë se po përballen me burokraci nga më të ndryshme, ndërsa vetë rregullat janë shumë të qarta. Qeveria ka vendosur që qytetarët të marrin bonusin e qiras. Mjafton të kenë duar akt ekspertimin e banesës, të cilën gjithashtu do ta kenë në pronësitë të tyre. Por edhe pse qeveria nxori këtë ulëzim, qytetarët sorollaten dyerve të institucioneve duke mos mbaruar punë. Po o konstatimin dhe ai më sjell vërdall. Ka një javë që vi vërdall për të marrë një akt konstatimin dhe nuk po ma jepin. Shkoj aty e ka ai, shkoj këtu e ka ai. Jo thot si ka sjell inxhinieri, shtëpia ma ku informue, e kanë pa shtëpin, ma kanë gjetë babanushme, i kam gjetë dokumenta dhe kam përprishje shtëpin dhe un jam jashtë, jam rrugave dhe asnjë drejtim nuk më jepin. Asnjë drejtim, kryetari i komunës më rrin rradh e lodhur e smur me kom smur me 100 probleme. Emri për bonusin, po lekët u bë një muaj s'po na fusin. Akoma. Po banesë me qëra, keni gjetur? Për... Kam gjetë banesën, do lekët a i. Po, do lekët ose dil jashtë, thot. Vim tu kam ardhë 20 herë me pytë, ta që qofim. Ja, po presim prapë, maj më radhën tu. Keni pasur probleme me dokumentacionin, ju kanë sorollatur? Jo, asë një gjë, i kam dozu dokumentat që në fillim. Edhe? Po, qëfar ju thonë që nuk po ju japim bonusin e qëra? Si, nuk dojë përgjigje, ja, ta që do futemi prapë, qofim. Nuk ka fonde, apo? Ku, dim ne, edhe unë të njëjtën problem kam, i kam dërzuar letat ka 2 muaj, sa mi fjalë, ata thanë kanë dalë, shko ke banka, thotë leti talën edhe me ne, thotë janë të varë për rrugën nga bashkia këtu në plash. I kemi dërzuar gjitha dokumentat, asë një dokument, me qira, si puna këti mi fjalë, qira ja du të pagu e sa e dëmle këtë, që në ba. Si e regjistu e dhe gjitha janë kompletume. Ka dalë emri i 400, që në fillim, dhe ta shti vivër dalë gjenja. Gjeni ndër personat e parë që ju ka dalë emri, do më thënë ke listat e para dhe... Listat e para kam bonusin që në fillim këtu, edhe smjapin drejtim iqë. Ska. Qëfar ju është thënë për bonusin? Asin jesës. Nuk ka fonde? Nuk ka fonde. Hiç gjë, nuk e dim, pyet aty, esë të komuna, esë në bashki, atë në bashki esë të komuna dhe vivër dalë. Sa ka që ju ka dalë emri të klista? Po ban një muaj, e ca, që ka dalë emri. Dhe nuk ju është dhënë zgjidhje akoma? Zgjidhje se s'ka, drita shti. 2 muaj pas tërmetit, mira familje kanë probleme me strehimin pasi qeveria ende nuk ka kaluar fondin e bonusit të qiras. 2 muaj pas kësaj ngjarje, vetëm një pakic ka përfituar bonusin, ndërkohë që aplikimet vetëm në Durrës kanë shkuar në 4.000. Ndërkohë një pjesë e mire banorve thonë se objektet e dëmtuara nuk është bërë akoma akt ekspertiza, procedurë që kërkohet nga bashkia për të futur në bonusin e qiras.